Përshëndetje shenja Briciapit, kjo është panorama e interpretimit javor. Java për ju nis me kartën Qeni. Qeni është energjia e besimit, mbështetjes dhe njerëzve që qëndrojnë pranë jush në mënyrë të sinqertë. Mund të kuptoni më qartë se kush janë aleatët tuaj të vërtet dhe kush është i gatshëm ose e gatshme t'ju mbështes pa interesa të fshehta. Qeni sjell ndjesinë e sigurisë emocionale dhe ju kujton se jo çdo betejë duhet luftuar vetëm. Ndonjëherë, forca më e madhe vjen nga njerëzit që zgjedhin të mos largohen. Zemra. Zemra sjell në qendër emocionet, pasionin dhe atë që ka vërtet rëndësi për ju. Gjatë kësaj jave mund të ndiheni më të lidhur me ndjenjat tuaja ose me një situatë që ju prek në mënyrë të veçantë. Kjo kartë nuk flet vetëm për dashurinë romantike. Ajo flet për gjithçka që ju bën të ndiheni të gjallë dhe të përfshirë emocionalisht. Zemra ju thot të dëgjoni atë që dëshironi vërtet. Ret. Pas zemrës shfaqen ret, duke treguar se mund të ekzistojë një periudhë paqartësie ose konfuzioni emocional. Mund të mos jeni plotësisht të sigurt për një situatë, një ndjenjë ose për një person të caktuar. Megjithatë, ret janë të përkohshme dhe zakonisht nuk zgjasin shumë. Kjo kartë ju këshillon të mos merrni vendime të nxituara, derisa panorama ose situata juaj të qartësohet. Kopshti. Kopshti sjell energji sociale dhe zgjerim të rrethit tuaj. Mund të ketë takime, biseda, ftesa ose kontakte që ndikojnë në zhvillimet e javës. Kopshti është një kartë që tregon se disa mundësi vijnë përmes njerëzve dhe jo përmes izolimit. Kopshti gjithashtu ju kujton se ndonjëherë përgjigjet që kërkoni gjenden në një bisedë të thjeshtë. Yjet. Yjet janë një nga kartat më pozitive. Yjet sjellin shpresë, frymëzim dhe ndjenjën se po afroheni drejt një qartësie më të madhe. Pas periudhës paqartësisë, filloni të kuptoni më mirë drejtimin që duhet të ndiqni. Kjo kartë ju thot t'i besoni intuitës dhe sinjaleve që po merrni. Gjarpri. Gjarpri sjell kompleksitet, transformim dhe nevojën për të parë përtej sipërfaqes. Mund të ketë situata që kërkojnë më shumë durim për të kuptuar ose mund të ketë njerëz që nuk zbulojnë menjëherë qëllimet e tyre ndaj jush. Në një nivel më të thellë, unë do të thoja se kjo kartë tregon se një proces i rëndësishëm ndryshimi po ndodh në prapasken dhe gjithashtu mençuria juaj do të jetë më e vlefshme sesa reagimi impulsiv. Tërfili. Tërfili e mbyll panoramën me energji fati dhe surprizash të këndshme. Mund të ndodhë diçka e vogël, por shumë domethënëse për ju, që mund t'ju rikthej optimizmin ose t'ju sjell një mundësi të papritur. Shpesh kjo kartë tregon se Zoti vendos të lërë një derë hapur pikërisht kur mendoni se gjithçka është e paqartë. Pra, tërfili është një kartë që të jep ndjenjën e lehtësisë dhe është shumë pozitive. Sfida e javës për ju është karta manifestim. Kjo kartë nënkupton që të mos mbeteni vetëm te dëshirat ose te mendimet tuaja, por të besoni mjaftueshëm në to për të ndërmarrë hapa konkret. Unë do të thoja se dyshimet ose pasiguritë mund t'ju bëjnë të hezitoni, por energjia e javës ju thot të veproni në drejtimin e asaj që dëshironi të krijoni.
Bekimi i javës për ju është karta gënjeshtar. Kjo kartë si bekim mund të duket shumë e çuditshme në fillim për ju, por shpesh tregon zbulimin e një të vërtete. Bekimi mund të jetë fakti që një mask bie, një situatë sqarohet ose ju arrini të dalloni më qartë se kujt dhe çfarë t'i besoni. Ndonjëherë, bekimi nuk është personi, por aftësia për të parë përtej iluzionit. Në Prism Oracle kemi kartën ndërprerje ose përçarje. Kjo kartë tregon se një ndryshim i papritur mund të prish një plan, pritshmëri ose rutinë. Megjithatë, jo çdo ndërprerje është negative. Disa ndërprerje ndodhin pikërisht për t'ju nxjerrë nga një rrugë që nuk po ju çonte aty ku duhej. Kjo kartë ju thot të jeni fleksibël dhe të mos rezistoni ndaj ndryshimeve që mund t'ju sjellë jeta. Pra, kjo javë sjell emocione të forta, sjell qartësime të rëndësishme dhe mundësinë për të parë të vërtetën përtej asaj që duket në sipërfaqe. Edhe nëse disa plane ndryshojnë papritur, fundi i javës premton më shumë qartësi. Nëse unë do t'i jepja një titull kësaj panorame për ju, do të ishte: kur mjegulla shpërndahet, e vërteta bëhet bekimi që ju çon përpara.